Prefekti i ri i Qarkut të Tiranës, Shkëlqim Hajdari, ka marrë zyrtarisht detyrën duke prezantuar prioritetet dhe vizionin e tij për drejtimin e institucionit. Në një deklaratë për mediat, Hajdari u shpreh se do të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim. Do të jenë prefekti i të gjithëve, i autohtonësve të Tiranës dhe i çdo qytetari tjetër që jeton në këtë metropol pa dallime politike, fetare apo shoqërore, sepse Tirana është e fortë vetëm kur qytetarët e saj janë bashkuar. Hajdari theksoi se ligji do të jetë udhëtërfyes i vetëm në ushtrimin e detyrës, ndërsa bashkëpunimi me bashkitë dhe institucionet do të bëhet me panshmëri dhe respekt. Në ushtrimin e kësaj detyre, ligji do të jetë busolla ime e vetme. Drejtimi, koordinimi dhe kontrolli i lishmërisë së nëntarisë së bashkive dhe institucioneve qendrore ligjare do të bëhet me panshmëri, përgjegjësi dhe respekt për njëri tjetrin. Prefektura do të jetë një urë bashkëpunimi, sepse qytetarët kanë nevojë për institucione që flasin me një zë dhe punojnë për të gjithë, për një qëllim për të përmirësuar jetesën e tyre dhe shërbimet që duhet t'i japi shteti. Ai rrëfioi gjithashtu se pas një karriere 35 vjeçare në shërbim të shtetit shqiptar, posti i prefektit mund të jetë edhe detyra e tij e fundit në administratë, duke konsideruar këtë një mundësi për të kontribuar në zhvillimin institucional dhe rritjen e besimit të qytetarëve te administrata publike. Hajdari ka shërbyer në role të ndryshme në administratën publike dhe ka një përvojë të gjatë në menaxhimin e proceseve institucionale, duke u fokusuar veçanërisht te transparenca, koordinimi dhe respekti i ligjit.